Skuadrën shkodrane, kampione në futbol preferma të Shqipërisë, e shoqënën në Paris dhe presidenti i vaznisë e meqëve, Alban Gjaferi. Gjaferi, shpeshe shikoni pranë kolegu tuaj, Lazar Matia, edhe në Paris jeni pranë ti, një auguri mirë, një mbështetje morale, apo edhe me gjërë? Sigurisht, ekipi femne, me kryer Lazar Matin, ka pas një sukses të jashtëzakonshëm dhe ne kemi për detyrë që ta mbështesim me gjitha mundësitë tona që t'i japim sa më shumë kurajo, sepse sfida që ka përpara është një sfidë shumë e vështirë, po arsyen në skuadrat me emër në gjithë arenën futbollistike botërore. Dhe kemi orë për t'i dhënë një mbështetje dhe sigurisht shpresoj më të mirën për vajzat tona në mënyrë që ata të kenë një performancë sa më të mirë dhe se jo të pretendojnë edhe për rezultate. Ju keni ndjekur vazhdimin edhe në ndeshjen e parë me Realin e Madridit, po ndeshjen e dytë në Londër me Chelsea. Mendoni se kjo ndeshje mund të ketë diçka ndryshe për skuadrën kuqe blu? Ne shpresojmë, sigurisht se bëhet fjalë për nivele shumë të larta dhe diferencat dihet edhe në shifrat e infrastrukturës, shifrat edhe mundësitë e ekipeve, buxhetet që kanë. Por unë besoj se cilësia e vajzave tona është shumë i mirë, ato kanë treguar vetin se ndeshja për shkakun me Chelsea në Shkodër arritën një humbje, por ishte një humbje me dinjitet, sepse humbën me rezultat të ngushtë duke pas parasysh gjithmonë skuadrën që kishin përpara. Dhe sigurisht që unë mendoj që duhet të mobilizohen njerëz zakonisht në mënyrë që ata të luftojnë fort dhe pse jo, futbolli është i magjishëm dhe futbolli ka surprizat e veta. Kozit Shkodan dhe ato Shqiptarë e kanë ndjekur masivisht në Londër për Chelsea. Do të jetë një entuziazm do të jetë tillë edhe nesër në Paris në ndeshjen e tretë. Duhet bëj korrigjim, e kisha pak më përpara fjalën për Realin e Madridin në Shkodër. Ndeshjen me Chelsea, me thënë drejtën, ka qenë një atmosferë fantastike dhe një organizim jashtëzakonshëm prej tifozërisë shkodrane dhe jo vetëm shkodrane, ka pas edhe tifoza nga gjithë Shqipëria. Në Paris, mendoj se nuk besoj se do të ketë të njëjtën atmosferë, por kemi marrë disa opinione pozitive dhe nga disa dashamirës që mund t'i në të pranishën nesër në stadiumin, të në stadium. Por nuk mendoj se është të njëjtën atmosferë, duke pas pashqish në është të njëmën e limitum të shqiptarëve apo shkodanëve që jetën në Paris. Dhe në minutë të kësa intervjisë edhe një kujtim nga stadiumi i Parisit me presidentin Gjaferi me pyetjen e fundit, nëse Vllaznia do të ketë një rezultat pozitiv, do të kemi ndonjë mbështetje, ndonjë sponsorizim të zotit Gjaferi? Shiko, kjo është një diçka unike dhe është një shans i madh jo vetëm për Shkodrën, por për gjithë Shqipërinë. Prezantimi i tyre vajzave në këtë nivele është diçka jashtëzakonshme dhe ne na bën krenar, kështu që unë po përsëris edhe herë si president i ekipit të meshkujve do mundohem që ta shtes maksimalisht punën e jashtëzakonshme që ka bërë presidenti Matia dhe ekipin e femrëve dhe sigurisht i uroj më të mirën e mundshme. Ndërkohë shkurtimisht për vazin që po shërbitet në Ulqin, 3 javë fundit. Sot kanë filluar fazën përgatitore të kësaj pushimi që është në Ulqin. Dhe do mundohemi të bëjmë një dy ndeshje miqësore atje, megjithëse kemi vështirësi sepse kampionati malezes ka vazhduar normalisht, nuk është ndërprerje siç është ndërprerje kampionati jon apo kampionate të tjera në Europë. Mendoj se kjo fazë do të jetë një fazë që do të konsolidojnë ekipin dhe do të jetë një përgatitje për sfidën e radhës që është Superkupa dhe pastaj ndeshjen e kampionatit me Gnatën që do jetë direkt mos ndeshja e Superkupës. Që që mendojmë që do të bëjnë më të mirën trajnera, grupi teknik në mënyrë që skuadrat të vinë në formën më të mirë dhe të ecin drejt objektiveve për titullin kampion. Gjaferi, faleminderit. Faleminderit.